Gjina shoh pse Labi tash pulet afër Ludut, pse Londrimi pulet anena, pse Londrimi mo jo me Klodin, pse Hygi mo jo me Londrim, pse Ludu tash ju ka gjujt Hygit, këtë qëto Po, pa tjetër. Qëto po tham. Jo, ai rasti, po. Ka mjetë në qëtë stofë, se dhe syti shumë. Po e di. Apo aty Albe qysh e përcjell që ka këshyr Hygi, atë Limi. Kamerat. Qysh e përcjell që qysh e këshyr ki me bisht synit ka është në Limi. E të kuptu? Shumë është në interesant. Netflix, be? Ç'lidhje kishte Netflixi këtu? Çmendem në këtë botë në dhë Tire. Labi, labi. Labi. Tash, 12 e gjysë. Sa thirri azani drekës. I s'kum fjetë natën. Ku Zot bëftë hajrë. Edhe kom pas ftoft. Une, kur qebi më largohet, që edhe kjo, edhe kjo, edhe kjo. U drill. Kur qebi më largohet, mu une katastrofë. Jo më vëj. Edhe vi kiratë që ku sfida. O lap, ka një do sene do të mi me sportivitet, a ndodhi, S'muj me marrë me sportivitet. Ka Diçka që lo, jam profi për atë punë, uf, po. sa i. Qysh, profi? Profi. Po të s'më shë mande asë Po, qysh jo, me tani stresi. Stresi, edhe aty ki stres në sekunda. Unë 70 i bëm, 70, 70 i bëm. Tash është mirë me marrë gjys litër ujë, edhe me qitë. Është keq menaxhimi që atë bën. Ti e kishe fitu ashiqare atë sfidë. Unë ngute dhe me thonë me bo diçka. A jo, ky, vazhdo kështu, edhe nuk të tregoj kjo qysh tek. Me lexu mirë. Kur s'din me lexu. Klodi? Iki po më kallë çto. E boni mirë me rregulla. Po pra. Po Klodi e filloi pari. Unë kom menu vallaj që te. Po interesant. Edhe unë, unë. Po ke shumë eufori. Edhe unë. Po jo, logjikisht, nëse ti vësh kopinj sushi për të kapur kokrat e kafes, do t'i kapësh kështu. Jo kështu. Po. Nuk e kum kap kënë ashtu. Krejt. Jo krejt, po disa po. parasysh. E se po thu krejt? It's against the rules. Nuk thash krejt. Edhe s'kam çuditë s'ja dhanë edhe dytën shans fare. Po s'është ajo sfidë kapiteni, nuk ka shanse. Nuk është se është, le që edhe për gjëra tjera s'ka pas shanse dyta. O, shansi dytë o i vlefshëm. Jo, është është Edhe jo thyer, çdo e herë mban jepet. mend atë me me shishet e birrës me Po. kapaqet, që unë e kisha kuptu gabim formën, edhe është kthy nga e para, po kam qenë e para fare. Edhe nuk bëhet kështu, Edhe ajo fillon me edhe shishe një o kon herë. interesant shumë. Jo, më fal, unë e bëja Ajo kështu. kun fan. Jo, Unë e bëra Eli kështu. na kon njajt me Ka po, shishe. ka Po me sekonda ka me qenë më sekonda, unë shumë. se kom llogarit se unë e bëjsha hajgare, unë për qef, a din veç tu e kom menu që veç kush bën kapaka, kush hek ma shumë. E tëna s'ma ka kap që sekondat janë kon për qatë arsye. Çka është ajo që i të bo? Jo, valla, unë i kum hi rafa, bi, bi, bi. Edhe u dashke kështu m'ja i, do me thonë, kështu kon. Sa 14 që dolën. Koha e njëjtë, numri i njëjtë si do ndaj. Po, Apo do bëj edhe një herë nga e para. Bashk. Ari, thëshin se pi cigare, të ku kinë varë shumë aty. Vaj ma, kom nevoj për dukje. Jame, A do me ti mu? qaj të bo prof? domi. Kur e vëj natin unë, po to ka qenë mu bo bashkë, ka mu bo qaj unë e që ka. Se se ki natin loj, Big Brother. Ti as ki pun tjetër, a ti shumë e ki, apo? Ti shumë e ki. I natin? Po. A për me fol, pas ka i natë. Po. A gjorë ma të natë s'ka. A mo jo i natit keq. Ama varet çfarë lloji i natit. Unë e kam i natin e pastër. Për cigare. Është problem për mu. Allah me pas ti natë pastër si hilluga. Përgatitu se ka nevojë njeri datën me mbajt mend. Me gjithë shef. Me gjithë shef, po... Ju do me ta bani pyetje. Po, çka du shpjegoj? A i kishe një mu shembull Londrimi, ti që kishëm kontakte me Po, njerëz. po për model fashion show po, për showbiz po. Për më shku model Dolce Gabbana ose këto po, me gjithë shef. Jo, më po këtë sane këna folë për fillimin. Po sha që tuj, po, mos e bafsha, hadi këtë qëmë me thonë si mur, ki rajt. Por do sene, loje këto loje, unë... Dorëzohem. Edhe unë e putu në Dolce Gabbana. Se o vlla, ka, ka, që mund, po Lutem, aty në mua dorëzohem. më qanë. Ja, ti si. Qërë të si e. E pse më E, Mbi të si e? 150 fashion shows i kam. 150. Mund është i ki këtë në CV. O, kjo E në për qonë. këndim, a mund është diçka? Po, ti mund ki ma shansë, ti je ma natural, natural, ma, ma lypet, kjo ma shumë muzikë. Por, po të ka të zotet Philip Plani, të merë. Ata të ka Ardit, po gjetë ndoj cigare të Philip Plani, shqeva. Eli, ose Eli është për si o poli. Qa ashtu, Phil Plani si qyftin tanë ose Edin po. Kjo ma shumë me, kjo ma shumë klina. Edi a Eli? Edi. Edi ai madhi. Kjo ma shumë për Dolce, Gabbana, kjo ma shumë Balenciaga, kjo ma shumë... Ku e Po, shoh, te ta, Balenciaga e shoh. Te Gucci e shoh. Ka kësha të shoh. E ka që, po, se e ka vetë besimin. Ty Elin e kisha, po edhe Elin, të më thotë si Guess model për fytyrë po. Guess, firma Guess, kish funksionu, kish funksionu edhe te Eli, kish funksionu besoj. E unë e vesh të Filipa. Po, se ai i do që si, që si, të më thonë që si, se, se janë ma pak, ma provokuse, të më thonë, në gjest. Pse Philip Pleni, pa po do këta billion company. Bi 205, këtë bota tani jam. Filip Plane! Yes, Ku kisha je? po. Ty të komatën. Edhe pak muli. Te Victoria Beckham të kisha po. Filip Plane, please. Po, Se vazhdon akoma? më fal. Vazhdon akoma Victoria Beckham? Po, ma që, që unë jam e letë me ta, që 500... O, po, dhe qëto, që aty kime Unë po. kujtova se falimentoi. Po, shumë.